verdë më dëgjon? Po, detat, më dëgjon. Jo, ju kërkojmë ndjes, po jo, janë të kuptueshme transmetim live, mund të ndodhi gjithçka, janë të kuptueshme, rëndësishme është që të kam aty me Leonardin, ndoshta edhe unë kam të vështirë të bëj pyetje këtij 21 vjeçar, do më ndihmoj edhe avokati. Po, po. Leonard, ditën që ndodhi krimi, ju keni qenë në shtëpi, a ka pasur konflikt mes nënës dhe babait? Nuk kam qenë larguar se ika për paketë babait tim. Po. Në që e për paketën? Ku e rëta unë që më lajmërën, se ajde të shkullë babait të shpia, që është bërë në shpia, ku e rëta unë i gjetët të dy, vëra. Ngushëllime, sepse me të vërtet më të rëndën e ke ti. Se ti këndë dy prindrit, s'ka gjë më të rëndë, do të thënë, edhe ti do të duhet kohë e madhe, e gjatë, që ti ta mbledhësh veten. Edhe duhet ta mbledhësh faktikisht veten, se djali i ri duhet ta ndërtosh, të bësh i fortë, bësh, do të thënë, me kurajo, ta marrësh jetën më me kurajo e më me kemë në tokë, sepse do t'ja dalësh mbar, mos kesh me rak fare në këtë drejtim. Po problemi është se ti je i rritur, je 21 vjeç, punon je diku ti vetë. Jo, e kam fjallën për ty vetë, ti ku me qa meresh e ti vetë, se thënë e 21 vjeqë, me qa meresh e, me qa je marë ti, je në shkollë apo si? Qa në shkollë, edhe për shkollë si që më tafë, ne? O? Kuptoj e qartë. Edhe për shkollë nuk kishë më tafë, kemi qenë, ja shtetit më qajnë do të të kishëm, ja shtetit, kemi qenë tatë shumë në ja shtetit. Pra, ju keni jetuar në një varfëri ekstreme. Në një varfëri ekstreme. Po, juve tani. Po, shumë ekstreme. Po, po baba i punonte, apo jo, se ishen punë shtetit. Baba i punonte, a i... Sa kishë mund të punonte? Po nëna ku, me qëfar merësh nëna? Sa kishë mund të punonte? Po nëna? Nëna po më shpije këtu lopa, kemi një lopës. Sa lopë keni? Më punë të... Një lopë asha, asha të një lopë asha. Po tokë, keni aty jo, në një lija, në një vreshtë, në këto, apo... Apo nuk jeni në fshat aty, jeni të fshatit ju, apo keni ardhur? Ato vërti jo. Si? Avokat, e kuptoj që ku do dalësh, e kuptoj qartë. Të shatë të babunjë, po. Por, po të shikosh kushtet, ku jetojnë duke qartë edhe pasuria që ata kanë. Ndoshta unë e kuptoj se ku do të dalësh. Leonard, të lutem, a keni pasur konflikte në familje? Nëna dhe babaj, a janë grindur? A ka ardhë njerë policia në banesën tuaj? Jo, jo, asë i herë. Kanë pasur konflikte prindrit, së ndjerit? Zijeshin do njera, jo, a grindeshin? Po. Leonardi pak më herët më thaj që konflikte nuk ishin pasur, por më dha një detaj. Për para se të nërgoj nga banesa, a i tanë se baba i ti ishte pak i shetësuar, pra i ishte daluar baba i që nuk ishte si kitet e tjere. Në është ta më shumë dhe më të bëjt vetë Leonardi. Po. Baba i më këtin gjeshe të suë, ku nërgohë në shpia, ishe shetur, shumë shetur, nuk ishte mirë. I flisë që a kësë, nuk të regonë dhe mojë që a kështë e... Por në të gjendje, ka qenë do njerë tjetër si këtë radhi shqetsuar, se ti mbarë mendë, do më thënë, ti kur mbarë mendë ti në mardhenit e babit me mamin, kanë kena njerë këshu të acaruar, ko më parë, sa ko kishin që ishin të acaruar me njëri tjetërin? Ka qenë gjenë një acaruar, po jo kaj... Ka qenë acaruar, po jo të vetë po atë i vritën, vetë vrasje. E qartësh, po... E me gjeta një që është... E qartë, nërkoj që aty pranë ke dhe Brahimin, të lutem, pre ardë, vlajnë e viktimës, vlajnë e Kuranit, nuk e di nëse është aty apo është larguar. Zonë Brahim do dhe të këtu me ne. Për të vazhduar intervistën, pasi duke qarë që Leonardi e ka të pa mundur.
të pamundur që të flasi dhe nuk kemi pse e vazhdojmë intervistën me 21 vjeçarin, i cili është tronditur, normalisht ka humbur vetëm përpara 2 ditëve prindrit e tij. Ndërkohë që po bëhet gati edhe Brahimi për ta patur, sepse avokati kishte disa pyetje për Brahimin. Për Brahimin më shumë për të kuptuar se edhe Brahimi e kuptoi vetë, domethënë ku duam të dalim më shumë është që të marrë një mësim këto shtresa, domethënë, edhe kjo shtres, të marrë një mësim, domethënë, të shikojë që cili është shkaku i vërtet që ndodhi ngjarje të kësaj natyre. Edhe Ibrahimi mund ta ndihmojë në këtë drejtim. Ibrahim, juve thatë jeni ngjitur me shtëpinë, me njëri tjetrin. Do e kurris më kurris jeni me vllahën. Po, po. Ai ishte më i madh nga juve apo më i vogël? Me pamjen të kundërt. E qartë, ndërkohë. Ishte më i madh vllai apo më i vogël? Më i vogël. Më i vogli në moshë, në familje. Ju ishit i madhi? Ka qenë në moshë më i vogël, linja vjen me vonesë, ka qenë me moshë më i vogël. Po, djali më i vogël. Po Ibrahimi vetë, sa fëmijë ka? Ibrahimi, sa fëmijë ka? U kam 3 fëmijë, 2 goca dhe 1 djalë. I ketë rritur, apo jo? Gocat i kam rritur, jetoj në Itali, përse djalën e kam rritur. Aty në po kështu si kushte, si ke ti kushtet me vllan tjetër? Ç'a diferencë keni në kushtet juve të jetesës aty? Jo, ja, i kemi kushte të ndryshme. Po ju punoni diku juve, keni punoni? Nuk kresh gjendën time. E kuptoj, po ju punoni diku apo? Po me tokë, se un kam më shumë tokë nga ai ka. Ka më pak tokë. Vetëm tokën e plakës dhe tokën e vet ka 8 dylyn tokë dhe nuk e përballon të dot. Po. Avokat, ndoshta ekonomia ka qenë aq e caktuar në depresion dhe më pas ka bërë. Po cila është arsyeja? Ja ti e vllai tia, edhe domethënë jeni rritur bashk. Je, domethënë keni këtë mosh tani kaq të madhe. Ti e ke nxjerr një lloj konkluzioni. Cili është shkaku, domethënë shkaku pse ndodhi kjo gjë? Se ju vlezër jeni, ja, shiko ti, për shembull, ben jetë shumë të mirë, kurriz, roni aty e tjera. Qar pati tek ai? Se dhe ai një fëmi ka, nuk është puna se kishte 10 fëmi për të shkyer. Jo jetë të mirë, po, dhe më thënë, pak më të mirë nga ai, se dhe unë nuk jam shumë mirë. Po, e kuptoj. Po, a i ka më pak tokë, se mori vetëm tokën e nenës dhe tokën e vetë ka marrë nga... I qartë, po mos të dhim detajeve. Po them që për çfarë arsye, si të thua ti, pse ndodhi kjo? Se u arrit deri këtu. Mori të vendim. Pse u arrit deri këtu? Po, saktësisht, vetëm ata të dy e dinë. Po më them se më tepër nga varfëria, them unë. Varfëria, shkapi. Tani e nuk më ke hapër mua, për shemë të... Brahim, të lutem, kohët e fundit, a kisha arritur të kuptoj që vllai kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor, që mund kishte probleme? Jo. Ka qenë i smurë në njerë, ka pat probleme? Bashki me pastrim gjelbrimin, me pastrim gjelbrimin. Ke pastrim gjelbrimin. Ishte i punësuar, po. Po, ja 2-3 ditë të fundit, ai i çante djalin pas taj në punë, po e pyta djalin, ai tha ishi pa qef, po asë i smurë. 3 ditët e fundit për parës të vendot të ngjarja, ai nuk ka shkuar në punë, po ka dërguar të birin në punë, po? Jo, çante djalin. Po? Se nuk ishte mirë. Çante djalin. Po që nëse vuan dhe ka vuajtur, qa smundje ka patë? Deri sa nuk ka vanë se unë, Po, kështu tensione, gjera. Kje prasysh edhe mosa ishte aty, po mua nuk i kje të shfaqju në gjesët, që kishte. E qartë, e kuptojmë, tashmë do jeni ju që do kujdeseni për një pintuaj, i cili ka ngelur i vetëm një banes që mune shikoj qartë në planet që sjell operatori në kushtet të vështira. Duke që Leonardi është i paftë për t'ja dalë avokat, a duhet të reagojnë institucionet për këtë 21 vjeçar? Po jam i bindur që ata duhet ta marrin punë, sepse ai vendin e punës e ka vajtur kështu, ka vajtur në vend babait, po tani ai mund të shkojë në punë, domethënë do ta mbajnë ata, jam i bindur që nuk. Po. Po. Ata di bashkia se ne nuk. Po patjetër, bashkia derisa ka qenë jati do ta mbajnë. Kan shumë mirë se ish. Ne urojmë që bashkia ta mbajë Leonardi në punë.
Ndërkohë që dua ta mbyll me një mesazh të Leonardit, i cili ka folur me Frardin që në fillim, që në orët e para të paraditës kur është takuar që ka një mesazh për institucionet, edhe pse është 21 vjeç. Okay, një djalë i ri për të punuar, por duhet jemi me këmbën tokë avokat. Vendi ku jetoj nuk t'i jep mundësira, mundësira për të punuar dhe për të jetuar mirë. Dhe duke qartë nga gjitha këto plane që na sjell Frardi. E mbylli Frard, mos ta bajmë gjatë lidhje direkte, pasi duke qartë dhimbja në sytë e atij djali dhe mënyrën se si po rri në këto momente që unë shikoj, e mbylli me një mesazh të Leonardit. Po, Deta. Po. Leonard, dëshiron t'i japësh një mesazh për instruksionet e ja tutem. Unë kërkoj një ndim. Kërkoj ndim. Leonard është shumë i tronditur, është i lodhur. E qartë, është e kuptuar kjo gjë. Është i pamundur për të folur, ai dëshira e tij më e madhe është mos të mbes vetëm. Ai ka pranë xhaxhajin e tij, por siç e tha dhe Zoti Ibrahim, ai ka familjen e tij, do bëj çmos që ta ndihmoj Leonardin aq sa mundet, por e rëndësishme është që dhe institucionet të reagojnë për këtë djalë të ri. Kushtet e jetesës janë shumë të këqija. Ai më parë tha që dëshiron të punojë, nuk është se nuk do të punojë, por si ofrohet një punë jo tepër e rëndë, një punë që cilën ai mund ta bëjë, është i gatshëm të punojë, sepse është një bashkia. Do të rritet, do të krijojë. Aty ku punonte babai i tij. Ne urojmë aty ku punonte babai i tij, se tha avokati mund të reagojë bashkia dhe të marrë Leonardi. Sa shkollë ka Leonardi? Sa klasë shkollë ka kryer Leonardi?